e pritet të shqyrtohet projekt ligji për gjendjen civile, por dy vendimet të cilat marrin dhe tërheqin më shumë vëmendje janë pikërisht ato që sapo përmendet ti. Është përbërja, votimi për përbërjen e komisionit të posaçëm parlamentar për dezinformimin, komisioni i cili është ngritur me vendim të kuvendit në datën 11 prill dhe vendimi për përbërjen e komisionit të dytë të posaçëm parlamentar ngritur pak ditë më parë, po me vendim të kuvendit për reformat dhe antikorrupsionin. Sipas të dy projekt vendimeve, këto komisione parlamentare do të përbëhen të dyja, secila nga 11 deputet, ku majorancën prej 6 deputetëve do ta ketë majoranca socialiste. Komisioni i dezinformimit do drejtohet dhe do të ketë kryetar deputetin socialist Erjon Braçe, ndërkohë që për komisionin e posaçëm parlamentar për reformat dhe antikorrupsionin, majoranca socialiste do të propozojë dhe pritet të votohet në këtë seancë plenare si drejtues i këtij komisioni. Pra, deputetin Fatmir Xhafa, i cili, kujtojmë, se ka qenë dhe drejtues i kryetarit të komisionit të posaçëm për reformën në sistemin e drejtësisë për ndryshimet kushtetuese, të cilat u votuan në korrik të vitit 2016. Gjithsesi nisit do me lejosh vetëm pak momente për të theksuar se opozita, do të nisë këtë seancë parlamentare me kërkesën për zhvillimin e një mocioni me debat. Por Partia Socialiste majoranca do ta rrëzojë këtë kërkesë, pritet ta rrëzojë këtë kërkesë e opozita në këto kushte, pak nga informacionet që kemi, pritet të zhvillojë një të themi protest, nëse mund të quajmë kështu, brenda sallës së seancave plenare. Në varësi të zgjatjes dhe intensitetit të kësaj proteste, do shohim dhe ecurinë e seancës plenare. Nëse një protestë e deputetëve të opozitës do të zhvillohet dhe të zgjas brenda seancës parlamentare, atëherë që pritet që edhe votimi i të gjitha pikave të rendit të ditës të zhvillohet me shpejtësi. Kujtojmë këtu sikundër ka ndodhur për rreth 5 muaj nga tetori deri në muajin mars të këtij viti, kur opozita dhe majoranca kanë qenë në një konflikt. Nisidam. Mirë, dakord. Unë të falenderoj për këtë raportim të parë, Ergys, ndërkohë që shohim pas teje, po nisin të hyjnë deputetët në sallën e seancave plenare, ora është 9:33, do të kemi tjera lidhje bashkë. Falenderoj Ergysin, ndërkohë që kaloj tani në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë, sepse opozita ka paralajmëruar, siç e përmenda, një protest në oborrin përpara parlamentit, ndërsa kërkon që në seancën plenare të zhvillohet mocioni me debat me kryeministrin Rama për akuzat e rajt ndaj qeverisë shqiptare. Do të lidhem me Osman Stafën për të marrë më tepër informacione. Osman, të përshëndes, fillimisht le ta nisim për informacionet mbi protest